Përplasja mesve të vendosis dhe ishantarve të saj që tani janë grupi pavarur i deputetve mori dimenzion tjetër këtë të mërkurë. Tani pozien mes vete për autorsi mbi projekt ligjin për referendum. Albulena Haxhiu e VV-s ju kundërpërgjigj fort Faton Topallit të GDP-s që njoftoi se ky grupacion tashmë ka proceduar në kuvend ligjin për referendumin. Haxhiu të mërkurën shkruajti se ata qysh në fillim të javës nisën bërjen e një procedure të tillë. GDP ka pasur mundësi ta dërgoj një draft tjetër. Vjedhja e këtij projekt ligji është e ulët dhe e dënueshme. Konkurencën letja bëjnë PDK-s dhe jo Lëvizjes, por në fakt me PDK-n ka kohë që nuk janë marrë. Por shefi grupit parlamentar në GDP, Dardan Sediu, thot se këta nuk e kanë kopjuar ish partinë e tyre. Kushdo që të procedon qofshim natë, qof lëvizja vetëmendosje, mendoj që është një e mirë për vendin, nuk mendoj që duhet bëhet ky diskutim se kush po e procedon, mendoj që është i domosdoshëm si ligj. Pas kësaj, ky thot se nuk e shas pak të qëllënshme që grupi i pavarur i deputetëve inicioj projekt ligjin e referendumit mu në ditët kur për këtë kishte plan vetëvendosje. Nuk ka gjithë keqe nëse dy subjekte flasin për një ligj që është i rëndësishëm. Ndryshe pas ndarës së madhe në vetëvendosje, ky subjekt ka mbetur i dyti më i madh në opozitë. Përderisa grupi i pavarur i deputetëve që përbëjnë të larguarit nga VV, ka 13 ligjvënës në kuvend.